Pas 7 muaj shpunë intensive, lart i lartë i prokurorisë për zgjodhi pak ditë më par, 15 kandidatët për të qenë pjesë e prokurorisë e posaqë me spak. Janë njërzit që konsideruen më të mirët profesionalisht për të luftuar korupcion në nivellet e larta dhe krimin e organizuar në Shqipëri. Kreu i këshilit e lartë të prokuroris Gent Ibrahimi në intervistën dhën për dojtë qevele, thotë se në vjeshtë pritit të njësë funksionimi i spak. Nga shtatorja po filimit e torit, për se cilin nga 15 kandidatët e SPAK KLP do të marrë një vendim për të emëruar sa po të kalojnë vetingun. Kur kjo të ndodhë për 7 apo 8 syresh, do të shpallin kryimin e SPAK-ut dhe fillimin e funksionimit e ti. i tyre do të jetë në varsit në ngarkesës e punës, por si pas kushtetutës, SPAK nuk mund të ketë më pak se 10 prokuror. Prokuroria e krimeve të rënda ka njëse 2 prokuror. SPAK do të ketë një krye prokuror që do të zgjithet nga radhët e 15 kandidatëve i cili do të ketë dhe përgjesin administrative organizative për tyre e Brenda spaku do të ketë disa seksione si për shembull ai për krimin organizuar, e organizuar, korrupsionin, hetimin e pasurisë e tjerë. Pjesë e punës së prokurorisë së posaçme do të jenë dosjet që janë të cilësuara si të nxehta, duke nisur me vijimin e hetimit të pastrimit të parave nga ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla. Spak do të trashëgojë nga prokuroria e krimeve të rënda rreth 90% të portofolit të kësaj prokurorie. Për shembull, do të vijojë hetimi e pastrimit të parave nga ish prokurori i përgjithshëm Adriatik Lalla dëshërët të theksoj që hapja të qështjeve të fjetura penale nuk ka kufizim kohor, kur ato nuk janë parashtruar, por vepra penale e korupcionit, a fati ligjori hapis të tyre, është shumë i gjatë, shkon me dekada. Ndryshë nga prokurori e krimeve të rënda, spak nuk do të ketë nevoj për policinë e shtetit, për hetimin e korupcionit dhe lidhjeve me krimin. Hetimet do të kryo në një sekret më të madhë sa dherita një, kur hetimet për krimin organizuar dhe korupcionin bëhen nga strukturat të ndryshme dhe mundësia për rridhet i informacionit është me madhe, Me spak hetimi do të zhvillohet brenda një zyre të vetme nga një grup njerëzish që janë në lidhje profesionale dhe hierarkike me njëri tjetrin. Ibrahimi nuk shmangë që edhe prokurorët e spak të bjenë për e korupcionit, pasi si qëtot për dojtë që vele, gjdo institucion ka rezikun e kalbëzimit nga brenda. Edhe prokurorët e spak mund të bëjnë viktimet të korupcionit, por ata do të jenë në kontrol të vazhdushmë nga brenda institucionit. Nga në tjetër për ta minimizuar mundësi në rënjës për të korupcionit, paket e tyre u jabin mundësi t'jetojnë me dignitet pa u korruptuar. Prokurori Spak e ka pagesa mujore 1.500 euro që didin e partë të punës. KLP i ka propozuar qeverisë të rrisë deri në 2.500 euro. Kreu i KLP së tekson se Shqipërisë nuk i ka munguar institucionet e timore për korupcionin, por si pas ti Spak ka tri kartat e reja dhe të rëndësishme në dorë që nisin me pavarësin e prokurorve, kontrol të pjot mbi policin gjysore, monitorimi gjatë gjithë kohës i prokurorve të kësaj strukture speciale e të jetimit.